Portit të Durrësit, më kështë bashumalli për të komunikuar me ju, miqtë dashur. Mirë se vini këtu në Kafe Shqeto, do t'jetë një sezon i gjatë, shumë interesant. Hymë në fakt në një vit elektoral, gjithashtu edhe në një periud në stin elektorale, se sytë nga Amerika i kemi pashmangshmërisht. Miqtë dashur, ka qenë një sezon veror atipik, i çuditshëm. Disa thoni gjatë, disa thoni shkurtër. Duhet i pyesim të gjithë, në fakt do të flasim gjatë për historinë e këtij sezoni, pasi ka qenë prioritet kombëtar i Shqipërisë. Do të zbulojmë gjithçka ka ndodhur në këto 30 ditë që kemi munguar dhe kemi qenë larg njëri tjetrit, gjithashtu dhe gjithçka i ka shpëtuar syrit tuaj, miq të dashur. Do të rikthehet Kafe Shqeto për të komunikuar me njëri tjetrin në 069 27 22 27 2. Duke gjykuar nga WhatsApp, i cili ne kam hapur që në këto momente, disa kishte marrë malli po aq sa unë dhe kanë ardhur që gjatë natës mesazhet e para. Ndërkohë, miq të dashur, do doja t'ju falenderoja të gjithë ju që na keni ndjekur sezonin e shkuar me shpresë që të jemi më të shumtë në këtë sezon për të përcjellë të gjitha zhvillimet kryesore, informacionet më interesante dhe këndvështrimin, syrin ton, praktikisht syrin atipik të tregut mediatik shqiptar, një treg mediatik i cili ka bërë sa gjëra të çuditshme në këtë fillim sezoni. Ndaj më duhet të uroj edhe të gjithë kolegët e mëngjesit që kanë filluar në këtë 2 shtator dhe të gjithë ata që do t'i drejtohen në këtë vit bankave për herë të parë të shkollës, edhe sigurisht studimeve, edhe pse zyrtarisht e kemi shkollën më keq se Palestina, por kujdo qoftë që do ulet në bankat e shkollës në cilin do cikël, do doja dhe shpresojmë që të kemi një mbarvajtje sa më të mirë për interesin e të gjithëve bashkë. Do të flasim sot për sezonin turistik, miq të dashur, do të flasim për situatën e rendit dhe mbi të gjitha një lajm që na ka çuditur, mllëfosur, na ka angazhuar pak pashmangshmërisht të gjithëve, veçanërisht duket se jemi ende shumë të ndjeshëm sa i takon çështjes kombëtare dhe ende shumë e brisht historia e kombit ton që mund të cënohet edhe nga individ që janë mes nesh dhe tanët. Sidoqoftë do të kemi kohë, do të jemi bashkë deri afër orës 10, miq të dashur, duke filluar nga sot e në vazhdim. Nuk kam ndërprerje, nuk kam pushime, do të jemi çdo ditë nga hëna në të premte këtu në syrit televizion, sigurisht me Kafe Shqeto. Ndërkohë do doja t'ju rikujtoja dhe t'ju shtoja gjithashtu përveç numrit që e përmenda pak më herët, 069 27 22 27 2, që kemi ndërmend të mirëpresim më shumë telefonata se sezonat e kaluara. E di që kemi pasur ankesa, e di që shumë mesazhe kanë mbetur pa lexuar, për këtë ju kërkoj unë përulësisht ndjes. Do të ketë një prioritet të jashtëzakonshëm, gjithë pjesa e parë e emisionit do të jetë kushtuar opinioneve, mendimeve, ndjesive tuaja, miq të dashur, sigurisht edhe për temat që do të diskutohen, por edhe për ato që ne ndoshta edhe gabimisht edhe pa dashje mund t'i kemi lënë jashtë vëmendjes së emisionit të radhës. Ndaj, miq të dashur, mos harroni, kapni telefonin, kapni WhatsAppin, na shkruani, na tregoni, do të jemi në komunikim me njëri tjetrin dhe duhet filloja pa humbur kohë, pa nerva, ndryshe nga busti që i kanë bërë Skënderbeut në Sicili, te hora e arbëreshve, dhe është ndezur rrjeti me vërtet. Për bustin duhet ta kemi një foto të bustit, gjithë rrjeti po thotë dhe gjithë artistët po thonë që ai nuk është përfitimi im për Gjergj Kastriotin, ky është Edi Rama me uniformën e Skënderbeut. Edhe pse është shtuaj çik ylli Davidit aty pa lidhje, nuk na duket. Shumë i kanë vënë dhe një si dhel për të balsamosur në shpatull, por në portret ai është Edi Rama, nuk është, domethënë Skënderbeu i zonjës Spiropali, e cila ishte gjithashtu në inaugurimin dhe në ceremoninë e zbulimit të bustit. Për ata që e kanë parë videon, ai është shtetet e emocionuar. Sidoqoftë, i lëm këto shaka artistike dhe të shohim cilat janë zhvillimet kryesore deri në këto çaste, të paktën për ditën e sotme. Nostalgjia është e madhe, kështu që më mirë kuptoni nëse bëhet ca gabime, le të fillojmë. Gjykata e posaçme e apelit ka orientuar SPAK që të hetojë implikimin e drejtorit të ushqyerjes të Tiranës, Elton Kacidia, në aferën 5D. Vendimi i apelit përmend një seri indicesh dhe faktesh të cilat sipas tij SPAK nuk i ka hetuar siç duhet. Një pjesë e tyre lidhen me një procedurë tenderuese për rikonstruksionin e rrjetit të ushqyerjes në rrugën Aleksandër Mojsiu. Nga 14 operatorë ekonomik ku përfshihet edhe Bashkimi i Operatorëve Ekonomik Vas Konstruksion SHPK, Senka SHPK, rezulton se pas vlerësimit të ofertave ajo e Bashkimit të Operatorëve të Mësipërm ka qenë në renditje në vendin e katërt.
Lihet në burg 71 vjeçari Pëllum Lamçe, i cili dyshohet se tentoi të abuzonte seksualisht me një vajzë të mitur 9 vjeçë në fshatin Sheqeras të Maliqit. Pala mbrojtëse kërkoi masë më të butë për 71 vjeçarin, por gjykata e refuzoi duke pranuar kërkesën e prokurorisë. Gjatë pyetjeve nga prokuroria dhe gjykata, i moshuari ka mohuar akuzat duke thënë se nuk ka ngacmuar as të miturën dhe as një vajzë tjetër, ndërsa ka shfaqur çrregullime mendore duke folur për pronat që kishte patur në fshat dhe që ja kishin marrë. Gjykata pranoi kërkesën e prokurorisë duke lënë në burg Lamçe deri në përfundim të hetimeve. Ditën e djeshme është shfaqur një vatër e madhe zjarri në pikën e grumbullimit të mbetjeve urbane në Kolsh. Vatra ka çliruar një shtëllung të madhe tymi në ajër, ndërsa dy mjetet shërbimit zjarfikës së qytetit Kuksit po luftonin për shuarjen e zjarrit. Smogu ka përfshirë fshatra dhe një pjesë të qytetit që janë në afërsi me pikën e grumbullimit. Kjo pikë e mbetjeve është përfshirë disa herë nga zjarri brenda pak muajsh, duke shkaktuar një ndotje masive te banorët. Bashkia Kukës vitet e fundit po vuan nga mbetjet urbane, pasi vend grumbullimi i Kolshit është i vetmi vend për mbetje urbane dhe është i tembushur. Prej vitesh është kërkuar ndërtimi një implanti të përpunimit të mbetjeve në fshatin për breg për të zgjidhur këtë problem. Policia e Shkodrës ka zbuluar një parcel me 3500 bimë narkotike kanabisativa, teksa ka shpallur në kërkim 2 persona babë e birë, ky fundit në moshë të mitur. Veç bimëve, policia gjeti edhe mbi 8 kg kanabis në formë boçe. Kontrollet u bën në fshatin Kasnec, bazuar në pamjet filmike të siguruara gjatë monitorimeve me dronë si dhe në inteligjencën policore. Situata e krijuar në veri të Republikës së Kosovës pas mbylljes së 5 objekteve paralele që funksiononin në nënudhëqjen e Serbisë kanë nxjerrë në pa diferencat mes presidentes Vjosa Osmani dhe kryeministrit Albin Kurti. Osmani ka cilësuar si legjitime veprimet për shtrirjen e sovranitetit, por nga ana tjetër theksoi se suksesi dhe qëndrueshmëria e tyre varen nga bashkëpunimi me aleatët. Aksioni i 2 ditëve më parë në veri të vendit nxiti reagime të forta kundërshtuese nga SBA, Gjermani, Francë dhe Britania e Madhe. IDF i emëroi pengjet si Karmel Gat, Eden Jerushalmi, Hersh Goldberg Polin, Aleksandr Lobanov, Almog Sarusi dhe Master Sergeant Ori Danino. Zëdhënësi Daniel Agari tha se një vlerësim fillestar ishte se pengjet ishin vrarë brutalisht nga terroristët e Hamasit pak para se t'i arrinim ata. Izraeli ka konfirmuar në këtë formë se ka gjetur trupat e 6 pengjeve të mbajtura nga Hamasi në rripin e Gazës të vrarë. Në një deklaratë, forcat e mbrojtjes së Izraelit thanë se trupat u gjetën të shtunën në një tunel nën toksor në zonën e Rafaut. Ushtria ka mundur të identifikojë trupat e gjetur dhe më pas bëri me dije se pengjet ishin vrarë brutalisht nga terroristët e Hamasit pak para se izraelitët të mund të arrinin në vendin ku ata mbaheshin. Ishin këto zhvillimet kryesore deri në këto çast e miq të dashur të paktën të ditës së djeshme të kësaj të diele 1 shtator. Urojmë sigurisht edhe muaj të mbar për të gjithë ata që po ndjekin në këto çaste. Ndërkohë miq të dashur, e deklarojmë të hapur televotimin. Sigurisht ky nuk është vllai i madh, ky është syri që i vëzhgon edhe ata që kujtojnë se vëzhgojnë. Ndërkohë duam të flasim për sezonin turistik, si u duk ky sezon turistik, çfarë do mbani mend nga kjo verë? Na tregoni pak, miq të dashur, në 0692722272. Unë qellova fatkeqësisht për të vetme ditë që bëra plazh në Himar, në atë javë të parë të gushtit. Shumë interesante gjërat që pash, veçanërisht gjatë atij procesi elektoral, nëse mund ta quajmë proces elektoral, si dhe qoftë ti përshëndesim Himariotët, cilët duket se do të kenë ca ditë të vështira pas një sezoni jo dhe aq të mirë dhe fitim prurës për ata, as politikisht, as financiarisht. Si dhe qoftë, letë flasim pak për busin, miqtë dashur. Unë do doja që të arria një ditë kisha këtë vetë besim, këtë vetë knajsi, këtë ego. Unë kam bezdi dhe fytyrën time ke sigla e emisionit Kafe Shjeto, por dikush tjetër nuk e ka bezdi ta vërë portretin e vetë, aste busti i heroit kombëtar, aste monumenti i Skënderbeut. Në fakt, ky është monument tjetër për Skënderbeun. Dhe si pas syrit, Rama bën atë që nuk e ka bërë as Enveri, Skënderbeu me fytyrën e vetë. Na duhet tash nga afra i portreti, na duhet portreti i Skënderbeut në horën e arbëreshtve. Të lutëm regjia, të regojë talentin tënd, pas një muaj shpushime, një zoom spektakular, urdro.
Po kjo mjegra sikur e kanë bërë ato berberët turq në blok. Ha? Brilante dhe mjekra. Deliri i madhështisë, thotë Syri, duket se nuk ka fund për kryeministrin, ai që quhet Skënderbeu Spiropali, tashmë duket se e beson dhe vetë që është me të vërtetë Skënderbe. Dhe këtë fakt e ka denoncuar një shqiptar në prezantimin e buzit heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu tek arbëreshët në Itali. I kërkojmë ndjesë njëherë arbëreshëve, se do kemi pat merr me sy ata shkretët që e kanë në zemër Skënderbeun për 600 vjetësh. I çojmë këtë vepër arti, pak artistike. Ndërkohë edhe komentet kanë qenë jashtëzakonisht të shumta, nga më të bukurat, Gjokut ai, famshmi avokat, dhel pra në shpinën e Skënderbeut, në statujën e inauguruar në Kalabri, sipas turkologjisë, as më shumë as më pak, do thotë se heroi kombëtar ka qenë qafir. Urdhro. Ja, një simbolik tjetër interesante. Këtë e ka shumë për qef miku i kryeministit tonë Erdogan, dhel pra në statujë kënaq pa mas turqit, pasi simbolizon tradhtin dhe anti-islamizmin e Skënderbeut, por qafiri vërtet është Rama, i cili me fytyrën e tij në trupin e Skënderbeut nuk e ka problem të rrinë prerë Erdoganit. Ndërkohë, Petrit Vasili ka pasur një shënim të gjatë. Djela Kuriq sot me helmete parzmor imagjinare, rruga e një karagjozi që nuk u bë dot kurrë lider. Në fakt do flasim edhe për reagimet e shumta, ndërkohë miqtë dashur, deri në orën 8:30 do të kemi kohë të mirpresim të gjitha telefonatat tuaja për këtë sezon turistik, ndërkohë do të shihim edhe zhvillimet e tjera. Njëri thotë s'ka zjarr, tjetri thotë u shua. Majko Pandi, Majko, është i lezetshëm i PS-s. Nxjerr zbuluar kryetarin e bashkisë së Kuksit, por më njëherë pas telefonatës do marrim vesh çka ka ndodhur me Pandi Majkon, i cili është edhe i dërguar politik i Partisë Socialiste për qarkun e Kuksit. Shohim mirë telefonatën, flasim çik me ndjekësit tanë se na ka marrë malli. Alo, mirëmëngjes. Mëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Më thoni zonjë. Urimet, përgjithësimet. Faleminderit shumë. Në ekran. Faleminderit shumë. Pse më mbylli kishit? Kishim një transmetime. Po. Po tema, ka është tema? Skënderbeu? Ja, tash që se do ta komentosh edhe ti, pa tjetër je mirë pritur. Ta komentoj një qik. Po një qik. A i zesh një hale, në vjen keq, thot, në vjen keq që ka një lotur atë figurën e Skënderbeu që i kanë bërë atë. Po ti vedhe spiropalin aty ki koka edhe t'ja bëj me ten spiropali ataj figurë aty. Aty ishte, aty ishte. Rëgjet lutëm, na indimon qik ndjekësit me strisha. Ka një lotur figurën e Skënderbeu. Jo, pa i një lotur është. E vërtet, zonjë, është qik të shikë? Ja, kështu. E ka pak më mërekë. Po, më trego pak për verën të ndë njëra, gjove në leka? Vera ime. Një, ja, kështu. Ki dhe pritan dhe këte, vapa e madhe, vajta në sfile, bana sa ditë plasë, po, me ndimin e fmive, se ne jemi pensionista, jemi pleqë. Se pensionis shumë një është. Edhe, a ke ishte për qame me lotë. Pse? Pa, dy të rrisa, këshu, njërës kishte edhe, më shumë të kishte, e? Edhe në spilo? Pa, ishte si kur i kishtë ranë bomba e ati të amantit. Se, edhe në spilo, që është ekonomik? Ore, po, po, spilo e është për fukara i tojnë, po ishe badhe në spilo, keqë. Qa të themu në qmimet në katastrofë, gjdoj gja. Nuk bahet të vend po futë shparot e diama. E gramat të heqi, qar dolloj qeverie, qar dolloj zyrtar, qar dolloj, po tipu a i haleja, a i është haleja, që po e zhvyt Qiprin, ngro po po e zhvyt. E qartë, dako. Kaj të sot motra, edhe mba qipi që fillu të juve, fillon, fillon. Qopin pasë një programet e juja, të juve në të nashni, apë një syrin, edhe mirë t'ja bani, në këtë t'ja më lidhë një ati e dhe Ramës, e mund sa ta me në shkoj. Nuk është e kemi personale me Ramën, më thjeshtë është kryeministri, në atë pun kemi, do të merim me kryeministri në vëndit. Qa kryeministri është ajire? Ajire është, po është kryeministri, ajire, ti është shkrimi asë salem, ajire është fare, ato e tërhekin për hunush, ato që i rrinë ato zovrat gjithë vetë, para me apa, ato e bajnë, si do qefi, se vjedhin ato, ja s'kry pari, ata i vjedhin ato me radhë, ja ban miljardier ato, ti shikosh ato, ato, patrë nazisët që janë ato, në ato vrypat, dilëshi si gangu ato i nga për plajën, a, dy gishtë të trashë, po që janë ato
rrit për të hedhë gomarin apo për të dhënë qafë. Qafë e poftë shkret. Vjedhin e bajnë. Dakor. Vëllë pistliqesh. Faleminderit. Të qërrohet qeveria, të bëhet qeveri teknike, se po që ai 50 vjet do ta maj. Besat rroj ai. Po thonë drejt poplit ta zhduki. Mos i japin votën e. Ne kuptoj. Ai nuk i jep poplit votën atij, ta vi mirë. Ai vjet i merr me mashtrime, me poshtërsira, me presione. Në Himar u panë dhe skena tjera më interesante, më gjithatë falenderoj zonjën, përshëndes. Dhe shtator të mbarë, ndërkohë miqtë dashur shohim pak mesazhet. Mirëmëngjes. Ka vite që një gazet hapet me parashikimin e ngjeles dhe frok çupit se këtë javë ose këtë muaj ose këtë ditë arrestohet një politikan. E vërtetë është sport kombëtar i mediave tona. Njësoj si më thënë se këtë muaj ose muajin tjetër mund të prishet koha. Bravo i qoftë Spakut në gusht i larë atë hajdutët e qeverisë dhe bashkisë. Kishte nevojë Supermani për relax. Pushime meritojnë të gjithë. Edhe të burgosurit kanë ajrose, jo më njerëzit që janë të burgosur dhe janë qytetarë të lirë të këtij vendi. Mëngjesi mirë se erdha u burr për një muaj jemi bashurdha. Ja, jo kaq keq. Pse ritransmetimin të kishim gjithat për zgjedhura cilësore të freskëta. Jo kaq shumë ankesa. Mirëmëngjes Flavio, gjithë syve vesh nga ju. Faleminderit. Do zotë fillimi mbar për kombin ton. Ta fillojmë. Përpiqemi ta fillojmë mirë me televizionin. Kombi sigurisht është prioritet i gjithkohshëm. I nderuar Flavio, uroj fillim të mbar të sezonit. Përshëndes, edhe unë të përshëndes shumë. Ndërkohë tash vjen këtë mesazhin e dieshëm, cila ishte problematika. Pas njësisë 9 të shoqatet moshuarve, pamë shumë bukura prej ditës. Përshëndetje. Duhet të jenë në plerat. E vërtet ka një krizë plerash Tirana, duhet të thonë miqtë dashur, dhe vijnë raportime nga çdo cep i Tiranës. Dhe është pak situata problematike. Dhe aromatike. Është me telefonat tjetër, alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Ulja pak zonë televizorit, lutem. Alo. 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 Më dëgjon? Alo. Më dëgjon? Po, thë edhe njërë alo e mbylla. Dëgjoj. Më thuaj. Përshëndetje, Pablo. Nderime. Si jeni? Më regulli, si jeni jo? Si i kaluat këto pushimet? Fuqishëm shumë. Dëgjo tani. Urdhra. Unë dëgjova atë zonjën për para. Me thënë të drejten, ajo nuk la gjë për të thënë unë, i tha të gjitha. Unë do të thoshja një gjë. Me një njëri, Mark Shalgjatski që shky, me një shalatan, me një hajdut veçizme me gjufka, me një që ka 3 diploma të bojrave të skaduara, që i lyu palatet e rrugës Kavajës me boj, edhe të nesër në rashiu dhe i lyu, i fshiu, me një lakurisht, me një njëri që ka një diplom të lakurisht të natës, okay. Eri nga Franca, lakurisht edhe e nëzorëm në sheshin Skënderbej, dhe me një njëri që është pederast, jala Ramiz Alia dëshmi. Nësë ishte pak agresive kjo? Edhe me një njëri që nuk di qëtë gjithë tjetër, është i moral, që ndronë gratë edhe i për moral këti populli. Unë nuk e di se si do t'ja bëjmë. Si do t'em? Ja të temu si do t'ja bëjmë. Ka tre rrugë. Oke. E para... Parlamenti dhe popullin shqiptar duhet të ngrihet në këmbë, të shlirojnë kryetarin e Partisë Demokratike të Zotit Berisha. Ta nxjerrin që aty, sepse rata ishte kangren. Vetëm ai u nxjerr të palarat në shesh. E dyta, parlamenti duhet të luftojë bindshëm në tani në sezonin e shtatorit. Mos i lëmë dine i manë ati që i merë ata hajdutët dhe i qonë në tajtë, pshehur azi. Sepse nuk ka vend këtu në mesë të Tiranës, po i qonë atje në ajrë të freskët. Edhe i mbanë ati e i fshehë. Po, se në ashtë mbledhë qeveria në tajtë. Pa tjetër. Rritrit. Pa tjetër. Ky tani kërkon të zvëmsoj Skënderbej, Ismail edhe të pejveteve ti. Ore, nuk duhet të vetëm ajo rruga e shpresës. Unë jam një njëri uaj.
Okay. Ka marrë rrugë me pushime edhe për 10 ditë iki, ka vajtur atje te rruga e shpresës. Por nuk duhet vetëm rruga e shpresës, ajo është vetëm fillimi. Një nga aksionet. Nuk duhet autostrada e kryqës dhe buskryqës dhe veriut. Por aty duhet të pingrihet populli në çdo lagje, në çdo shesh, të bllokohet ekonomikisht, të mos paguhen dritat, të mos paguhet ujë, të mos paguhen fare, të bllokohet ekonomia. Vetëm kështu do zot tani, të bëhet proteste madhe të mos fillet me një orë dy orë, por të bllokohet kryeministria, ministria e brendshme, ajo spiro porta e Okej, e çfarë? Parlamentit e Shqipërisë. Po falje thash këtë lapse, nuk më takon ta them. Ty pushime të mbara një herë dhe më vjen mirë që je qytetar i angazhuar edhe kur je me pushime ke një mendim për zhvillimin e vendit. Edhe dëgjoj, ky nuk e do me fjalë more, ky nuk që... E kuptoj. Dakor, të përshëndesim zotrin se do të ketë një problem linja. Ndërkohë, përshëndetje Flavio, për të ardhur keq u shtua edhe një patronazhist tjetër kësaj radhe skulptori nga Kosova që përdosi emrin e heroit kombëtar Skënderbeu. Emrin, figurën më tepër dhe mbi gjitha perceptimin që ne kemi për imazhin e Skënderbeut, i cili nuk është se është bazuar mbi gojdhëna, kemi prova të paktën nga historia, gravura, imazhe, piktura të hershme mesjetare. Ndërkohë, në një plazh ndër nga Sejmani, 4 ditë para se të mbyllej sezoni, gjoja sekuestruan disa çadra dhe shezlone. U lirua plazhi për pushuesit, propagandoi televizioni i një kolegu ton, e mbajtën 3 muaj mafiozët dhe në shtator tetor në Ajlan të bëjmë pa lek plazhin. Jo, fillon kështu në 2024, në 2025, pastaj ta heqin në shtatorin. Ndërkohë, ti rikthemi pak kuksit, si ishte e bukur shumë. Propaganda dhe fshehet vërtetës janë mënyrat e vetme se si funksionojnë në rilindasit. Por një përplasje faktesh ka ndodhur me kryebashkiakun e Kuksit dhe deputetin veteran socialist Pandi Majko për zjarrin i cili përfshiu vend grumbullimin e mbetjeve në qytetin Verior, ku ky fundit e nxorri zbuluar bashkinë. Gjë kur gënjen shumë edhe ose mban mend ose se ndjek dot narrativën. Në një reagim publik në Facebook, bashkia Kukës është munduar të përgjinshtrojë lajmin e publikuar në media në lidhje me praninë e zjarrit në vend grumbullimin e mbetjeve në Mamës, duke nxjerr foto nga vendngjarja. Fotoarkive ndoshta. Zjarri në vend grumbullimin e mbetjeve është i fikur prej dy ditësh dhe se çdo lajm i dhën sot krejtësisht i rrem dhe dashakeq, thot postimi. Por çfarë thot deputeti Pandi Majko për zjarrin në vend grumbullimin e Kukës? Kemi postimin e tij në Facebook, nuk e di, kemi me foto regjia, por nëse nuk e kemi, po e përcjell unë me zërin tim të holl. Pra, ai thekson se zjarri në vend grumbullimin e mbetjeve u shuajt dhe po punohet nga strukturat përgjegjëse që të sistemohet plotësisht. Nuk e di si e sistemojnë zjarrin, ndoshta e paketojnë, i bëjnë e fusin në raftë nxjerrin kur vjen sezoni prapë, nuk e di. Pra, cilët të besojnë qytetarët në këtë rast, bashkinë Kukës që thotë s'ka zjarr apo deputetin Rilindas që thotë zjarri u shua? Ata të Kukësit kanë përshtypjen se besojnë më shumë hundën e tyre dhe siç një aromë se kur digjen plerat kanë dhe një aromë shumë tipike. Megjithatë vazhdojmë me telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes Flavio. Përshëndetje zotri. Të uroj një sezon të mbar. Faleminderit shumë. Edhe ju më të mbar. Gjatë pushimeve të pashë në Himar. Po një diçka më rënsyma Flavio. Aty të rreth rrotullimi Orikumit. Po. Një aromë të mërshme lëmfili që është buz rrugës 20 metra larg rreth rrotullimit. Dëgjoj, mos u ankoni shumë për plerat se po i fut në incinerator tjetër ai. Po një dy herë doli ai fevzo çështë ai klanit. Edhe u zhduk fare, nuk foli më. Mos thua një dy herë doli se fevzo, ke frikë të hapësh rrjetet sociale se fevzo del. Jo, jo, doli në mars për lëmfitin aty, për ato plerat mbetit aty. Edhe nuk zhduk, nuk foli më. Po, ja dy herë zhduk plerat. Edhe kam rastis me banor të Rikumit. Flasin fare, fare nuk flasin. Ase do t'i eqin, do t'i eqin, thonë. Vetëm kaq. Njëherë të mërshme ku kalon aty që ikën lartë për ndukat që nuk di që të të themë. Me kuptoj. Interesant. Faleminderit. Ky sezon turistik në fakt do mbahet mend edhe për këtë krizën e vogël të plerave. Le të shpresojmë që mos ndodhi kështu herën e ardhshme. Ndërkohë të shojmë çik çfarë bëhet nga rrjetet sociale, si të qoftë para se të shohim rrjetet sociale dhe të shohim pak mesazhet e mbërritura në këtë çast për efekt nostalgjie.
Mirëmëngjes dhe punë të mbarë, duhet thënë se Elisa ka qenë në larg pamse Skënderbeu si Edi Rama, po un kam bindje që shumë shpejt edhe një buz të imamicës do i ngjajë zonjës Spiropali. Të lutem atë deklaratën asaj shefes së onkologjikut ritransmetohet po pademosi. Të lutem se mos ta fillojmë me onkologjikun. Fatkeqësisht skandalet e tij nuk kanë të sosur, nuk kanë pushuar as gjatë verës. Rastësisht nuk kanë gjetur ende ilaçe, ato që duhen për kimioterapi, ato për terapitë më pasme. Vazhdon të jetë një dambkë e pashpresë tumori në Shqipëri. Edhe nëse janë gjëra që në botë mund të kurohen për 2-3 muaj, të ne mund të jenë fatale. Ndërkohë një koment për boostin kemi, për monumentin, është monument. Super boost tur për kombin shqiptar e meriton 1000 gram tritol me hedhje. Nuk shkruaj dot 1 kg tritol, na detyrove me ta spellonim kështu. Mirëmëngjes Flavio, kam shumë besim tek ngjela dhe gjuzi. Okej, okay, është absolutisht me gusto kjo punë. Mirëse ordial më në fund u arrit dhe kjo, unë si qytetar i lirë këtij vendi këtë verë shijova pushimet. Marr çadrën, shkoj për ta ngulur në Velipoj, nuk më lan, shkoj në Shëngjin në njëta gjë, zbres në Lalz, Durrës. Jo, jo, së më lan, shkoj në Spillej, në njëta situatë, ja fus për Vlorë, hëngra dhe i grusht, iki nga tuneli Llogar. Më kishë ngrënë dhe 2-3 maj djatë, papap. Po, si dhe qoftë fati jot. Ika nga tuneli Llogaras për në Perën e Jugut, jo, jo, Lale, ecë, ecë, ika më poshtë, ecë, ecë, një tjetër, përfundova eksamin, ngela me çadrën dorë ku shkoja. Holla çadrën e thashë te kam ashtu mu në plazh o Shqipëri, ja futën në Greqi te një kushuri, atje ngul këtu e shkull atje, po si nuk më tha njëri gjë, mendova se rërën gurët dhe ujin në vendin tonë pas kanë pjell njerëzit dhe jo t'jen nga natyra dhe Zoti. Janë çik kështu këto. Këto greqët janë çik kështu. Nuk marrin vesh, nuk ka plot gjëra që Greqia s'di ti bëj dhe plazhi është një nga ato gjëra. S'marrin vesh nga turizmi, nuk dobët, janë dobët. Flavio, po na tha vesyt, o djal. Me qëra fjale, dipse më ngacmove me këto, o djal, o djal. Kjo është një nga deklaratat më simpatike që ka bërë Ben Ametaj në intervistën më të rëndësishme të sezonit kaluar televiziv. Dhe aq shumë u censurua intervista e Ben Ametaj, intervista e dytë me Lapjovrën, thonë që do ketë një tretë, sa as faqet e memeve nuk e morën këto. O djal, këto ato faqe që kapin çdo detaj, që kapin çdo moment, nuk kapin një mega batut se Beni është dhe ekspert i memeve, që kur thoshte do bëhesh meme, dhe nuk u bë meme, kjo do të thotë që ka, me sa duket edhe faqet e memeve pas ka një dorë kështu të vogël. Sidoqoftë, turoj sezon të mbar, e morë vesh odial genti patronazhisti, thotë. Genti patronazhisti lezetshëm je, sidoqoftë. Flavio, për monumentin ku Skënderbeu ngjan si Rama, kryeministri do thosë se çfarë ka mund që Skënderbeu më ngjan kaq shumë. Në Vlorë thonë në gjanë krushia pa bëhet, kështu që nuk i dihet asaj, ne do të vazhdojmë me një telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Ndërkohë që mendohet telefonata, ne çojmë pak se ç'bëhet nëpër rrjetet sociale, miq të dashur. Fotoja më e klikuar në Instagram, na nxjerr pak foton në regjia, shpërtheje pak foton. Një e pesta e cigareve të konfiskuara në BM me prejardhje nga Mali i Zim. Mos e vrisni kontrabandën. Mos ja bëni këtë. Më shumë se 20% e cigareve ilegale të konfiskuara vitin e kaluar në kufit të Bashkimit Evropian e kishin prejardhje nga Mali i Zi, bëri ditur zyra evropiane kundër mashtrimit. Nga 333 milion cigare të konfiskuara, më shumë se 60 milion Mali i Zi ishte shënuar si vend origjine. Kjo nuk kupton 4 herë më shumë se vitin e kaluar kur u konfiskuan 15 milion sipas raporteve vjetore. Po sipas Olafit, Mali i Zi ishte në vendin e tretë sa i përket konfiskimit të cigareve ilegale pas Turqisë dhe Emirateve të Bashkuara Arabe. Te Mali i Zi kishim dorë ne apo? Regjia s'di gjë. Mund të kemi ne kontrabandist këtu mes nesh. Vazhdojmë me një telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. E kemi telefonatën apo për cilë mesazhe? Ha, ka emocione. Okej, okay, pa frikë çuno. Dhe goca. Ndërkohë mesazhi numër nga Gjermania na thot mirëmëngjes Flavë dhe televizionin tuaj respektet me këmbë të mbar, por edhe me një kusht që të mos ndodha ajo shprehje e famshme e Kimetës që shqiptarëve mos t'u jap bar se SBA nga shqiptarë është qeverisur, pra koha nuk pret, duhet që populli shqiptar të ngrihet për të zhdukur nga faqja e dhëut të këta klyshët e sigurisë. Respekte, respekte. Okej. Okay. Përshëndetje, se sa të korruptuar janë këta e dinë të gjithë, por pyetja është si shporren nga pushteti këta mafioz. Kjo është një pyetje që do të dëgjohet shpesh këtë vit. Vazhdojmë me një telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje.
Si e mërë gjatë, mirini? Mrekulli, mrekulli. Na bëtë qefi shumë. Na jeni bërë si punë e ushqimit dhe minjezit, nuk rrimë dot. Pa folur me juve. E blerësoj shumë. Thjeshe jemi dhe moshatar, jemi pensionista. Rrimë e goja apër të rrimë në një fjalë, mas e thyën qafën e i gjati më falë. Okay. I gjati, a i zotria, kuptoni juve. E ki fjalën për kryeministrin tonë? Pa tani, pra ta që janë të gjatë, themi nëse në jemi të shkurtër, nuk u rritëm dot, nuk në dha mundësia. Absolutisht e vërtet. Se edhe unë kafe po pi, po u po pi me raki se jam moshtatare. Bën mirë për tensionin, bën mirë. Edhe unë kur ishe i ri me raki e pia. Jo për tensionin se rakia thyën ato bjela, thyën në fasholastikët e... Në bëhe qefi. Dakor, të tri falendejt për të rëvanën tuaj. E përshëndesim zotërin, ndërko. Mi më gjithë si Flavio, po më kam blokuar numrin. Dhe ka një javë pas ndryshimit sezonit si t'ja bëjon që të lidhe me stacionin tuaj 069 27 22 27 2. Ndërkohë vazhdojmë një mesazh tjetër. Përshëndetje Flavi, kjo verë ishte shumë e nxehtë. Inshallah vjeshtë do të nxehtë me protesta deri në përmbysje të këtij sharlatani, ndërsa po shkruaj mesazhin, dëgjova një burrë që po fliste me ty kur tha për Spiropalin, kam qesh me lot. Lexoj të plot, lutem s'është fort. Nuk e përcjell dot sërish, mbien keq për këtë. Në gjithë së fillim të mbarë të uroj, sinqerisht të them, je rinuar, e vërtet është, e vërtet është. Kam fletë asit ditë këtë gusht, me gjallë të letë shpresojmë që këtë javë do kemi mundësi për të fjetur pak. Po pëlqen Luku sot. Dushi bën mrekullira, po njerëzit se besojnë. Statuja Skënderbeut me fytyrën e Ramës ka përçudnuar heronin ton kombëtar, paranojakat, kur i teket duket si Ismail Qemali, bën grim si Ismail Qemali. Donika Kastrioti ngrit nga varri dhe shkoj të përroj bustin e Gjergjit. Dakor, të ndërko në Facebook, lajmë përdhunimi, për që janë bërë satë lezeqëm në për Tiran, përdhunojt miturën, kush është 22 vjeçari arrestuar, edhe në 2020 në plagosi me armë zjarë. Specialistit të përrejtimin e krimeve të komisariatet 4 arrestuan Kevin Cungu, 22 vjeç, aktualisht me mas sigurimi arrest shpije. Cungu është emër i njohur për policinë, është arrestuar në 2021 për vrasje me dashje, e mbetur në tentativ dhe arrest dhe armbajtje pa leje. Së fundmi kishte dalë në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Kujtojmë që 11 shtator 2020 Cungu plagosi me armë zjarre shtetësin Recep Xhekja. Ndërkohë sa i përket ngjarjes, ai prej disa muajsh komunikonte me vajzën 15 vjeçare. Këtë të fundit të ka bindur që të shkojnë banesën e tij, aty 15 vjeçare nuk ka pranuar të kryejë marrëdhënie, por ky fundit dyshohet se e ka dhunuar dhe më pas përdhunuar. Goca, kujdes me këto dalliqet online. Vazhdemi telefonat tjetër, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Më thoni. Po, për të pensionet që janë interesuar, si do me i cili qire pensioneve ma? Kuj, pensioneve? Po, e që një lek pension marim, po në amë 50 vjetë. Po, u li pak zërë televizor të lutëm që të kemë mundësi të dëgjoj opinionin tënë. Urro? U li pak zërë televizorit se kam një rikëthim të të marshëm. Po, më thuaj. Me në qimë një lekë nuk mund të përbaloj në dëtë me. Gjusht. Matematikisht e vërtetuar, ajo? Ka të marë drita, uj, laqa. Po në amë 50 vjetë, po në amë përveta i rritën pensione si u dispeci me prokuror, me gjukata, me deputet, me zistave. Ka që pa më shqishën, pas ka qenë që parlament ka të në grejnë që që rogën e dhe. Po, problemi është që po të rritë pensioni ty, voton në gjyshe pas taj. Qa do thone, qa presit në ngrene, pas në ngrene, dhe që në lejtë. E, fillon me ndojnë gjëra, po të rritë pensionin. Do më shumë pas taj, do... Ke kërkesa tjera për jetën, po patë e pension të mirë, më kupton. Dakor, falim dhe jetë, zotë rritë përshëndes. Ndërko, në Roskovec është situata e bukur, në fshatin Luar, po të shohim pas pak. Një mesazh tjetër na thotë: vera pa drita, pa ujë, plot me plera dhe patronazhistë që shesin tangër lëk e kriminalë të kthyer në investitor strategjik që dhunojnë pushuesit. Vera shqiptare 2024. Dakor, ka pasur një situatë në fakt sipas raportimeve nga të njohurit e mi në disa plazhe të vendit që disa persona me rekorde kriminale
kishin vën, kishin ishin fut ke biznesi i shezlonëve shumë, i lokaleve të plazhit. Kishte një prani të shtuar, kështu. Megjithatë, le të shpresojmë që mos të jetë rrugë. Buongiorno dhe sezon të mbar, Flavio, sot do të pyes vetëm për fiksimin tim, Lulushin, si e kam Lulin më raman. A e ka filluar beten apo akoma, pushimet i bënri vetëm apo me taulantin? Kam një video për Lulin, ka bërë ca premtime spektakulare Zoti Basha, kanë qenë premtime aq të forta sa njerëzit menduan që edhe mund ta votojnë. Këtë herë me ato premtime që ka bërë Luli, Rrezik fiton. Unë nuk e di, po Rrezik fiton. Ka pasur dhe një këngë fushate, shumë të bukur, regjia e ka, dhe ta kesh regjia të grupi i onë i komunikimit. Ka qënë, nuk e di, dhe më thënë, me atë këngë a i fiton zgjedhjet në Shqipëri, në Kosovë, mund t'i fitoj dhe në Malë të Zi dhe në Maqedoni të Veriut. Luli është, ka lënë dhe byrekun, është bërë fiber, jo fit sa puna ime, po është në një formë të shkëlqyer, nuk e di regjia, mund t'a kemi pak atë, pak qaste. Le të shpresojmë që s'do rrezikojmë me YouTube-in, por na me u bëft e meritojmë. Atëherë gati, gati njerëz, gati. Ikim se po e dhash dhe njerë këtë, po e dhash dhe njerë këtë video, nuk e di, nuk e di. Rrezik na pushton në Hamasi, nuk e di që në ndodhi. Lajmi më i klikuar në YouTube, fshati Luar në Roskovec, fermerë thonë, rrushi stok, nuk kemi treg për shqitjen e prodhimit. Për këtë arsye, fermerët po shkullin vreshtat dhe pëmbjellin u linjë. Për ne si kur prodhojmë dhe verë shumë si nuk u shiska rrushi, me qa rrushi e bëjmë verën e këtu, apo? Bëj këpucës, do më të në qartë. Më falë, se kuptoj unë, në fund të korrikut ishte lajmi që ushtu prodhimi verës, tani që bëhet rrushi, nuk shitet rrushi, se nuk përputhen të dhënat njerëz, mos ta gënjeni kështu. Ndërkohë, fermerët thonë se 1 kg rrush po shitet me 20 lek, 20 lek, 20 lek 1 kg rrush, 1 litër raki 400 lek, vera 200 lek litri, duke mos nxjerr rast leket e shpenzimeve. Mungesa e ndihmave nga shteti për gjetje tregjesh apo subvencione ka bërë që një pjesë e tyre të shkulin vreshtat dhe në vend tyre të mbjellin ullinj. Tjetër problem për fermerët e kësaj zone është mungesa e fuqisë punëtore dhe rrugët e arave, nuk ka rrugë për arat. Megjithatë, ne më thotë regjia që kemi një moment të vogël publiciteti, ora 8:00, le të përcjellim këto reklama dhe me shpresë se pas publicitetit do të jeni sërish me ne këtu në Syri Televizion në Kafe Shjeto.